السلام ورحمة الله وبركاته. Υπήρχε. Σκέφτεται να εξηλεί να ραμαζάνει αμπίση να λάζει ότι πάρει πέσκο το να μόζει. Nëse besimtari arrit me ia dhon këtë bes, në të cilën llogaria e parë në ditën e Kiametit do të jetë namazi, edhe në këtë muaj ku shejtanët janë të prangosur, e bën beslidhen me Allahun se nuk do ta lë namazin, kjo është një privilegj shumë i madh, se besim diferenca mes atij që ka besuar dhe s'ka besuar është namazi. Prandaj nëse njeriu e lidh veten me Allah, e ka bën një lidhje të ngushtë me madhninë e Zotit subhanahu wa taala, edhe Allahu do t'ia ndriçon edhe fytyrën, edhe do t'a largon nga veprat e shëmtuara në dynjat. Thot Allahu në Kur'an, inna salata tanha anil fahsha, namazi largon njeriu nga veprat e këqija, edhe janë nga cilësitë e besimtarit shpëtuar, është i shpëtuar në dynjë, është i shpëtuar në ahiret, edhe është nga ata të cilët i ndriçohet nata e vorrit, i ndriçohet fytyra, i ndriçohet zemra. Edhe pa dyshim se falja namazit është prej adhurimeve që e tregon njeriu besimin dhe diferencën mes atij që ka besuar dhe s'ka besuar është namazi. Edhe kjo është një privilegj i madh nëse njeriu besatohet dhe jep besën Allahut Azza wa Xal që nuk do të lë namazin, është dëshmi e imanit dhe sinqeritetin dhe bindjen e lartë që e kanë madhninë e Allahut Subhanuhu Teala. Allahu shpëlbosh.